dhe the, që mjafton ti ke shëndruar këti një rreze 50 cm për ta kuptuar se sa i dhunshëm është. Po ti ke shëndruar me mua lëzim mja 6 orë në atë rreze të kam dhunuar gjë unë ty. Kemi qenë bashkë 6 orë. Kemi kaluar shumë mirë. Apo jo? Çfarë të bëra unë aty aty? Me që ti që nga njeriu që e di që kush rri afër meje 50 cm dhunohet, tani o ty unë të kam dhunuar, kur kemi qenë bashkë, ti duhet ta thuash këtu, që të ndahet përfundimisht ky popull nga një dhunues si puna ime, se nuk mund të jesh tash një i dhunuar që hesht. Ke detyrë ta thuash, ose pastaj duhet përsëri ti thrasësh bëndjes se këtë ta ka thënë ustaj. Dhe kush ustaj? Ai që ti the më ka thënë një demokrat, dhe në fakt atë nuk ta ka thënë një demokrat, ta ka thënë dikush tjetër, që unë e njoh edhe ti e njeh. Edhe që e ke pasur 50 cm afër, që duhet ta kesh përballë që ta njohësh. E pra lulëzim atë, unë e kam pasur për balë 30 vjetë. Dhe pse e njofa të shumë mirë, kopjen e ti e njof 1 km largë. Dhe ma kujton në çdo fjalë që thua, por më dëshpron, realisht më dëshpron. Më dëshpron që e ullë veden në nivelin për te zhës, duke përdorur fjalorin më të ullët. Tani, të kthejmë dhe të ka jo që dole këtu dhe i thejmë bile, si një fmi që shikon më qefta sporno, i thoshe, t'ja u bëjdi njëherë, t'ja u bëjdi njëherë, harove që parlamentin lulëzim e ndjekin të gjitha moshat, e harove këtë, ku është kë kujdesi jytë për njerëzit. Po kujdesi jytë për të gjitha zonjat këtu, ku ishte në të rast? Ai është komunikimi im, pa tjetër. Unë nuk jam as i rënë nga qelli, as i zgjedhur për papë këtu. Por nëse këtu ka një burë që do qohet të më thotë, që as njëherë njëtë në ti, në një komunikim privat, nuk e ka parë gjuhën t'i shkas në atë fjalë që unë përmënda. Atëherë, letë qohet, qohu ti i pari, qohu këtu dhe thuaj e që kur në jetën tënde, në një komunikim privat me dikë, ty nuk t'ka shkarë gjua, tek një fjalë që ti kujton, njësoj si shkujtonit kur nëzorët fotografit Lagurić, që do t'i bënin shqiptarët të më këtenin kurizin. Mi afruat më shumë. Pse? Se nuk janë budalej. Nuk i bëni do të për budalej. Dhe ti kujton se duke zjerë këtu atë përgjim, sa ishë një përgjim, të një komunikimi privat, ndërko që duke të flasë për komunikim publik, flasë për të arritur në pikën që në komunikimin privat ne të gjithë të jemi në gjendje që në asnjë moment mos ta humbim të ruan. Nëse ti e ke arritur dhe këtë, dhe as kur je vetëm, kur je vetëm jo, se kur je vetëm ti fle, nuk zihesh ndonjëherë me veten, siç zihem unë më shumë se sa me të gjithë tjerët, je krejt unikal dhe i papërsëritshëm në historinë jo të shqiptarëve, po të qenieve njerëzore. Dhe pa pikën e përgjegjësisë, pa pikën e përgjegjshmërisë, pa pikën e turpit, del tu, vë në mikrofon një përgjim të një komunikimi privat, duke praktikisht treguar se s'bëjmë përshtypje fare ty, se sa ja u prek ndjenjat gjithë këtyre grave që janë këtu, të cilat ndje
Edhe me ke mbrojtë duke sulmuar gra të tjera. Po përsëri nuk je ti, nuk e bën ti. Sepse ti nuk je vetja. Ti je thjesht shëmbulltyra e krijuar nga ustaji.